Welcome back to my channel. Jako jemi sot edhe me ditën e shtatë. Dhe jako jemi edhe sot së bashku. Sot do ta bëjmë një mini bar. Do të shkojmë të blim diçka. Do ta rregullojmë aty pak sa më bukur për me po se si po është. Kështu që të shkojmë apo ju pëlqen apo ju, por për mendimin tim është bukur, kështu që duhet me fillu, me rregullu diçka. Me po bukur mini barin ton, edhe kështu që të shumë ati do të ndryqme edhe për qaj, për ti, për kështu që të shumë apio për qenë apio. O vazhdojmë e shumë gjatë ditës që apo në ndodhë. Se, ja ku jam këtu, jashtë është shumë, shumë vranë, edhe një më përsëri me plafin tim. Sot duhet të të regoj, dine duke bënë në dhomën ti me një mini maj, mini room bar. Kështu që do të bëjmë, do të regullojmë, do të ndreqim, dal nga dal, e pastaj do të shkojmë, do të bëjmë edhe ditën e sotit, sot do të regullojmë, kështu që të shohem, se pastaj do të, së pari do t'i lojmë, do t'i kalzoj që akum pli, do të blim akuma, diqka për me regullu me bu krejt vendin mirë, shumë super, kështu që po vazhdojmë shumë, jashtë është shumë, shumë, shumë më vërandë. Shiko, është një film shumë i tutshëm me vampira. Shumë shiko, se si po bëhen tani. Por kjo është një preft atë shumë i tutshme dhe ure më tuta. Wow, shiko filmin. Është shumë wow, është shumë interesante, ha? Shumë po buat kë artisti. Komet një matë e vogët. Oh, no. Shikë është kjo tjetra. Shikë me të pusht atë. E ku është me të voglën e vete këta. E cilë, duhet të vitëm të mëna vitë. Omet me të vogële. Kusë kjo tjetra është këta. Që shkë shkë? Që shkë shkë? Që këtë të brava? Yes! U bashkun e gjithë familje tani. Ja ku i kemi tani patotet të cilët i kam bërë gati, vetëm për mi bo në furë kështë, edhe fantastike për mundok shumë të mira, edhe du të bojmë me melmisa të shumë të. Kështë që njërën e të i në ujë. Bori, do t'ju të regoj se qka kam bli për mini barin. Më ndua të thëmë që mini barin do t'alojmë këtu. Kështë që për atë arsye, unë i kam vendostis qërna e do t'i regullojmë edhe ma hitë. Do thënë, kjo është këtu për kifle, pastaj që kjo është që të të cëllet unë e kam vendosur ti, qaj, apëshe, i kam vendosur shumë mirë në këtë kutin këtu, edhe pse s'po mbyllet mirë kështë, por janë këtu që kjo është një shumë fantastike kuti të manë për ti dhe shumë bukur. Unë këtu dhe t'alu njerë këtu. Pastaj që kemi bli kështët, kemi bli një kësi kavanozi këtu shumë, shumë i mirë, i bukur, kjo edhe kështët të rrim, edhe kështu të rrim, kështu që këto e kompli 90-90 cent, shumë e mirë dhe kavanoz, dhe shumë e bukur. Kompli një kavanoz tjetër i cili është edhe kjo 90-90 cent, një kavanoz tjetër i gatë, i madhë, i bukur, kështu që ka për me vendosën, kurse këto dyja e kompli për me vendosë këto, edhe kjo është 90-90 cent, kështu që 3 euro, krejt këto të trijat i ka marën. Tashtaj, në këtë kavanoz ndo t'i vendosë këto të cilët i ka marën, që ka marë smoky të ndryshëm nga me patligjon, si dhe i ka marë disa smoky si qipsa dini,
domethënë dinozaur dhe po shumë shumë të mira. Të kesh me si dhe kumanjë këto 5 cent. Edhe kjo, kështu që këtu do të vendosim i keksa, po për sot nuk kemi. Pastaj këtu do t'i vendosim sot, por së pari do t'i lojmë e do t'i regulojmë që të gjitha e pastaj do t'i regulojmë. Ja tani ku i pastrum, i bon të gjitha papluhon me të gjitha këtu, kështu që ja heka të gjitha, i pastroj cleaning dhe unë këtu duha ta vendos këtu. Shko se sa e madhe qinka, për të shka me e regullu, të me thëmë, këto kështët, shiko, ashe, kurse këto, pe vendosim këto, në këtë anë, shiko Samir, kurse këtu me vendos këtë qikolatën këtu, shiko se Samir farin, e marim këto kështët i marim, dhe po e mbyllim, kështët, atëherë pritët të mpak, kurse tani këto dino ashe, edhe këto do t'i hidhim këto në të vrata e kemi marrë edhe këto për mi hong, mi ngron ashe e po asgjë më këto kurse ja ku janë edhe këto të dino Qikë se sa interesant janë, kështët, a thënë këto kështët. Ja ku më pushëm edhe kjo kështët me keksa, edhe kjo shumë mirë unë bëllë. Dhe ja tani kjo ku do të vendoset këto kështët, qikë se... Sa bukër, përshme dhe po frinë që do të tash shumë vërën të vërësia, shiko, wow, shumë po frinë, shumë keqë, shumë. Shiko se sa bukër tani këtu i kemi i keksa, ta munëm edhe kështët me lanë për mu pa keksat, po jo, kjo është këta kështët, shiko, është shumë bukër fantastike, po jo, këta do t'arjojmë kështët me këtu keksa këtu, edhe ja ku i kemi edhe qajat këtu, këtu do t'i kemi edhe kiflet, kështë që fantastike dhe shumë e bukër, dhe më thënë mund t'i blini këtu për me përdur. Unë jam shumë i knaqen dhe jako është mini bari. Kështë që jako për vendusi edhe këta këtu. Kështë. Yes! Pastaj dhe t'i largojmë këtu dishka edhe t'a bojmë t'a manja mini bar tjetër me gotë, me gjonat të vukla. Kështë të bojmë manat vukën një për mi vendusën faculetat, palumat, më thëmë këto për mi marën e mi qitë trak të për mi ngronë. Kështë që fantastike, jako është. Jako ka fillu tani shio për me ra, është edhe vrant. Shiko se si ka po edhe këto dritaret këto, dhe me thonë me shtët popjen. Shiko, jemi duke shikuar tani snuka. Se sa, në të rrësën, sa mirë. Shiko, e kemi dhe se dhe grialitësën, shka këse është aftovë, s'ku se unë i kam veshtu pandufë këtë një. Shka grialica është këse qërë snuka qëtë e jashtë është të qëka kështë kë trampi se qëfën jaaa shka se akumë është vranët shka se si është dhe shia të manë fall time ku është një sup e këshme e mira si dhe një qil këtu pak që kanë dhe nga tje kurse këtu rrushin e kemi qitë në uj përshka këse pëdhojnë që është e stërpik kurse që duhet me najtë në uj kurse që një duke për kolaqa si biskota apo? Vanilice. Vanilice.
se ona to si sveći bune. Okej, bro. Koridor, duke e vendus videon e gjasht këtu opshëm në YouTube, në më thonë My Lovely Halloween, kështu që ja ku jemi këtu edhe ka fundi tani, kështu që kaq, edhe unë jam duke përfundu edhe këtë video në shtot edhe sot maftoft edhe në për shtëpi. Dhe shohim se si kështët duke prit këto prit e prit e dhe po në thonë jemi e Halloweenin muin Oktober edhe nësëm i kam po uzët nash nga aftofte ira ashe. E pot, kemi fillu edhe me ndes sot, në më thonë, sot është i gjoshti, po ne përbëjmë Halloween Day 7, kështë që gjithive që përqenë videot e mija, bëni like dhe bëni subscribe për në po të gjitha videot e mija në kanalë ti në Aleksandr Video. Këto janë pra të gjitha videot të cilët i kemi bu, të gjitha videot të cilët kemi bu, jo, po sot qka kemi bu e vazhdojmë dhe shumë edhe nesër se qka do të bu. Halloween! Halloween! Yeah, who is the trick to Sebastian? Because it's a book home tour.